Për shumë fëmi, jemi në lëndër në gjurë Shqipe, klasaj 2. Tema në vazhdim është Tregim për verën Kjo tem, të zjatë të dy orë mësimore Tregim për verën Vera, stina, shumë e pëlqyër dhe shumë e preferuar nga të gjithë Vera Tregimi titullojt Erdi Vera Po mirë, le të flasim pak për verën fëmi Shohim kemi disa pamje të cilat i përkasim pikërish se stine. I komentojmë shpet e shpet së bashku. Atere, në stinën e verës, veshje tona janë të lehta, janë të olla dhe me njyra të qelura. Pra, ne përdorim kapele për të mbrojtur nga rezet për vluset të djelit, syze djeli është shumë mirë të përdor një fëmi, dhe veshje të lehta, sandale, funde, bluzat të lehta, dhe me mëngët të kurta. Titër, djeli, rezet e djelit janë përvulluse, shirat her pasere shumë rallë mund të bijen. Kjo stinë karakterizojnë nga temperaturat të larta dhe të nëzekhta. Reshet mund tjenë shumë të ralla. Titër, fëmi, zojshtë, zojshtë që në stinën e pranverës janë këthuër nga shtektimi, i kemi gjithandej, pra natyra gjallëron nga cicërimat e ëmbël të zoqëve, ku do dë gjojmë e cicërimat e zoqëve, sidomos në përpyje, pra në vëndeve ku ka pyje, titër, të, të gjitha kafshët janë të gjallëruara, ato po bëjnë atë jetën e tyre normale të gjallë aktive, kanë dalë nga strofkat në stilën e pranverës, dhe në verë janë duke shijuar jetën e tyre, Shohim blejtën punëtore, shohim marion, edhe të gjitha kafshët e tjera. Tjetër fëmi, shikojmë, në përferma gjallëron puna, pra toka jeshilon ose është e gjelëbër nga i njëra e bukur e barit, por tjetër, natyra gjitha ndih gjallëron, ka shumë lullë, ka shumë bimë që rritën, qelin dhe piqen në këtë stinë, të tjera të janë duke uritur dhe përfundojnë së piekuri në stinën e vjeshtës dhe kështu. Pra, në ferma, puna është e me madhe. Bimet e arave piqen pikër ishtë fëmi në stinën e verës, dhe bimet e arave janë gruri, misri, thekra, tërshëra, orizi. Janë të gjitha këto bimë që rritën ara, dhe sezonin e vjeljes ka në stinën e verës. Pikërish në këtë stinë janë të pjekura plotësisht, por edhe shumë fruta dhe perime të tjera. Tjetër, të gjithë mundojmi të zgjedhim vëndet të freskta dhe ato janë bregdeti, bregu ose liqeni, ose mali dhe kodra, atje ku temperaturat janë më të freskta. Të gjithë në këtë stinë mundohen A, të zjedhin dhe të shiojnë sa më shumë natyren dhe ditët e gjata. Sepse stina e verës, ditët në stinën e verës, janë shumë të gjata. Ja, pra një tjetër pami e fëmi, temperaturat e larta, shikojmë kudo, kalule, pëm, frutat të piekura, luleshtrydet, qershia për mundëm, pjeshka, kajsia, a, dhe shumë fiku, dhe shumë frutat të tjera piqen në darda dhe shumë frutat të tjera piqen pikërish në këtë stinë. Reshjet janë të lehta, shumë të lehta, e rëjo në një puhiz e leht mund të fryjë fëmi, nuk fry në të forta ashtu si në vjeshtë dhe në dimër, dhe kur bine ndonjë një reshje e lehtë, me një shikojmë shfaqe në ylberit, pse? Sepse ditët e verës janë të ngarkuara me djelë, dhe ajo reshi e lehtë bënd të mundur zbërtimi në dritës së djelit, ja dhe plashet. Në përgjësi njerëzit shkojnë dhe shiojnë në plashet. Po mirë, ledzojnë më të regimin tonë, erdi vera. Kur është pranë verë, moti ndryshon shpesh, është të herë fëtot e herë ngrohtë, që jeli përshkrohet vazhdimisht nga të rejtë më dha, të bardha e gri, Herë pas herë, rejtë të në një të vetë të madhe në njërët e erët. Pas taj, më t'i ndryshon dhe ne nuk e kuptojmë. Vera futet pa unë djerë në shtëpitë tona, rejtë bëjnë përpjekje në tyre të fundit. Ato lëshojnë në shi për një kohë të shkurtër. Dhe e shohim se nuk munden, e shohin se nuk munden më, të tërhiqen rejtë bashdoj me të regjimin ton. Të njësër me në mëngjes, djeli del në qilin e kaltër të verës, ku nuk ka as njëri të vogër. Sa dit e bukur dhe i qetë, dhe pastaj në mes ditë, njërëzit fute në shtëpite tyre, rrugët zbrazen nga trafiku e zhurmat. Sa qëtësi në ndjelin e qetë, e të zjartë, ndjelin e zjartë. Pra në stinën e verës, temperaturat fëmi ashtu si thamë janë shumë më të larta. Rezet e djelit janë në përvë luese jate të gjitha këto aktivitete që ju bëni pikërish në stinën e verës. E shikojmë një pamje nga ferma. Fëmijët që luajnë dhe argëtohen, po ashtu edhe kafshët kanë ushqim të bolshëm, ne idime që bimët janë një ushqim shumë i mirë për të gjitha që njetë me jetë. Ja pra, pikërisht në fermë është kjo pamje në mes të bimëve, në mes të natyres, në mes të freskisë, sepse fermat ndodhe në male ose në kodra, atje ku dhe temperaturat në këtë stil një janë më të freskta. Dhe të rrimisht në temperatura më të freska, të gjithë kërkojnë që pushimet të shkojnë të i bëjnë në këto vënde të bukura dhe të freskta. Fëmi, lecuam të regjimin ton, për këfliste të regjimi, për stinën e verës, si titulloja i, erdi vera, pikër për verën, po mirë, si fillon të regjimi jon. Fillon të mestinën e pranverës, me ndryshimet e her paseshme të temperaturave, dhe pastaj, si hyn vera në shpinë ton, a e më ne, është në një dalim, nga pranvera dhe vera, një dalimi madh, Sigurisht që jo, ajojnë ashtu fare pa undjere, në ngrijemi një mëngjes dhe shojnë djelin që ndrin, mund të ketë në njëretë vogël, mëngjesin tjetër, shojnë përsëri djelin edhe më të fortë, dhe ato rejtë nuk janë më në qiel, pra qieli është i kalëtër, i kthjelë gjithandej, dhe djeli me temperatura përvëlluese. Po ju kthejemi, pyetje verë tekstit, plotëso dhe shkruaj. Ju lutem. Êshtë një kohë para apo pas pranverës. Në fund të pranverës dhe fillim të verës. Pra, jemi një kohë në fund të pranverës dhe në fillim të verës. Herë pasere, rejtë bashkohen, si bashkohen rejtë, në një rejtë, të vetme dhe të madhe. Këtë ledzuam të këtë regjimi jonë. Pra këto janë fjallit të shkëputura nga të regjimi jonë, fëmi. Ne do t'i plëcojmë me elementet që të regojnë në e verës. Vashdojmë. Ne nuk e kuptojmë se vera hynë në shtëpitë tona. Tjetër, rejtë lëshojnë, që lëshojnë rejtë, shi, për një kohë të shkurëtër, Parashiu është shumë i shkurëtër. Koha që bie shi është shumë e shkurëtër. Dieli del në qielin, në ke qielë si është qieli në verë, në qielin e kalë tër të verës. Ja pra, këto janë elementet që, ose disa fjallet të cilat në bëjnë një përshkrim të stinës e verës. Ndodhin pikërish në stinën e verës, si do të thotë, në fund pra verës, filon vera në verë rejtë bashkohen në një të vetme. Tjetër, që ndodhë? Ne nuk e kuptojmë nëse si na vjenë stina e verës. Këto re lëshojnë në ndo shi, po shumë të shkurëtër. Dhe tjetër, djeli ndryqonë në qjelin e kaltër. Rezet për vëlluset të djelit ndryqojnë në gjatë gjithë stinës së verës. Por, cili është mua i fëmi, që ka temperaturat më të larta, është pikërisht muaj korik. Qëfer ndodhë në muaj në qërëshor, kujtojmë pak diturinë në natyrës fëmi, në muaj në qërëshor, ndodhë a fenomen natyror, e kuj uh, solstici veror që do të thotë, shënohet dita më i gjatë e vitit, pikërisht në 22-23 qërëshor. Dhe pastaj, orët me djelë, fillojnë, zvoglojnë, zvoglojnë, deri sa fillon vjeshta. Përëndaj, koriku është muaj më i nëzëhtë i kësestine. Atje arin pikun temperaturat e larta dhe më pas gradualisht duke u paksuar orët me djel, fillojnë të ulen dhe temperaturat. Po ti, mendimi juaj, ky është mendimi i një bashkëmoshatari juaj. Po ti, atë pëlqenë stina e verës dhe pse? Ja përgjigja, stina e verës më pëlqen shumë, sepse është të stinë e ngrohët. Në këtë stinë në shkojmë në plash dhe mësojmë në notin. Po, është shumë e rëndësishme të mësojmë në notin. Fëmi, nëse nuk e dini, përpichu një ta mësojmë në notin. Aja është jo vetë margëtim, po ju bëmë shumë mirë për shëndetin dhe është një mbrojtës shumë mirë që do të thotë. Në gjdo moment, nëse ju ndodheni në plashë, ju dhimi të dilni zotë vetës tuaj pikërish në përmjet notit. Noti është shumë sporti bukur për t'u mësuar nga ju. A i ju forcon të gjithë trupin tuaj, vë në lëvizje të gjitha a gjymëtyrët tuaja, kur ju ushtroni këtë sport. Tjetër, cila pjesë e ditës të pëlqenë më shumë në verë? Mëngjesi, dreka apo darka? Ja përgjigja. Më pëlqenë më shumë mëngjesi dhe dreka, sepse djeli nuk është shumë në zetë me njësi, njës, dhe darka, darka, sepse djeli shumë, nuk është shumë njëzet, në drekë, rezet e djelit janë përvëlluese dhe fëmi rekomandohet të mosrini jashtë, të mosrini uh, nën në në përvëllimin e këtyre rezetve të djelit, por të shkoni në shtëpitë të tuaja dhe të pushoni të qlodheni për të dalë për sëri në bazdite dhe të shioni për sëri në bazdite kur rrezet e djelit janë më të freskta. Tjetër, pse në mes ditë rrugët zbraze në verë? Pse? Sepse? E ledzojmë së bashku, sepse nëzëhtësia e djelit në dëmton shëndetin. Rrezet e djelit janë përvëlluse dhe kjo nëzëhtësi në dëmton shëndetin. Kjo është dhe arsueja. Po vimë drejtë fundit, jemi të rubrika dëtu shtëpje. Bëj një vizatim me temën një ditë në plash. Detyra e shtëpis është me vizatim. Ju kini momente që kini kaluar në plash me familje në tuaj fëmi dhe pamjet i kini të përjetuara. Kështu që vizatoni një nga to pamje. Një nga to ditë kur ju kini kaluar me familje në tuaj në plash. Të dashur fëmi pak e nga pak erdem në fund të mësimit. Ju falenderoj që u kisha pjesë. Miru pafishim.